në këtë kohë kur me sa duket gjithë bluzat e bardha po luftojnë me COVID-19 në frontin e parë. Në fakt, një kërkesë e çuditshme, ashtu sikur se thatë edhe ju, por aq edhe njerëzore gjithashtu, vjen nga ky 85 vjeçar që është Josif Qyqja, i cili kërkon me ngulm që t'i bashkohet të luftës së bluzave të bardha. Fillimisht, zoti Josif, përshëndetje, dhe fillimisht më trego, a i ke respektuar një rregullat e karantinës? Që kur morëm vesh që u hap ky COVID-19, ne kemi respektuar gjithë zona këtu, rregullat dhe udhëzimet që e dhënë nga qeveria, nga Ministria e Shëndetësisë dhe na vetë këtu personeli. Nuk ka asnjë i pensionist të dalë jashtë. Janë të rregulluar të gjitha gjërat. Veç atyre kemi bërë porosi dhe moshën tjetër, që do gjyrot për pazaret ato të kënë të kufizuara. I keni të qarta, do më të regullat. I keni regullat e qarta. Ndërko, ju keni për afer 60 vite mjek. Po. Dhe për shkak të profesionit tuaj që keni patur për një periudhë të gjatë kohore, ju doni të bashkoni bluzave të bardha. Pse? Po. Tani unë duke parë këtë gjë, duhet të mos jem pasiv, po të jem aktiv në lidhje me mbrojtjen e shëndetit të zonës ku jam unë. Dhe kërkoj që të pajisem me maska, me bluza, me kapuçet edhe me ndonjë dezinfektant tjetër për të bërë ndihmën e këtyre pensionistave të shkojë në vend, jo me marrë në telefon. Dëshiroj këtë të ma flasoni dëshirën. Unë do të jem tamam duke respektuar rregullat e gjitha gjërat në drejtim të përmirësimit dhe mbrojtjes së shëndetit të zonës time. Ju më treguat pak më parë faqe që kishit studiuar për vite me radhë edhe jashtë shtetit, pra në Itali, por tashmë jeni 85 vjeç, nuk keni frikë se ndoshta jeni më të rrezikuar tashmë dhe nuk mundeni? Tani mosha është e rrezikuar, kjo mosha tonë. Mirë po, nuk duhet të qëndroj pasiv, se jemi gjithmonë mësuar me këto gjërat. Në qëse mund të plasohem me këto regullat e pajisjeve të mbrojtjes, vetëve të ju do kemi edhe lëvizje. Luftoj gjithmonë që për mërësimin e shëndetit. Unë s'kam frikë për vetime, se kam bushë moshën, po pavarësisht duhet të ruhem pak. Tani që të ruhem, vetëve të ju duhet që të respektojnë më shumë këto regula, më shumë këto udhëzime, plus udhëzimet e tjera që jep vetë personi. Ndërkohë, ju po më tregoni që këtu në këtë lagje ku banoni, kujdeseni edhe për bashkëmoshatarët tuaj, për pensionistë ndryshëm. Për sa pak a shumë, nga se vujnë ata? Këtu në lagjen ku unë është vunoj, kam pensionik shokë të vitit të 60-s në Kuksi, po dhe në Gramshi. I kam me diabet, kam 12 veta. Që kujdesesh aktualisht? Që kujdesa mund, për më matë dhe të ato diabetin, më kam matër gjdo 10 dit, gjdo 5 dit, edhe duke pasu dhe këshkillat që je profesor Isuf Kalo, doktori i famshëm që ka qenë në Komiteti Qendror. Si kujdeset konkretisht Ermal për miqtë e tij? Lëvizjet i bëjnë në dhomë, doktori 85 vjeçar. Sa më shumë, ndërsa për pensionistat që janë me tension, të jenë të rregullt dhe pirjet e ilaçeve, të pinë në rregull, të respektojnë orarin e ushqimit. Edhe në lidhje me këtë të zëmbërs, duhet që kene kujdes ata. Dhe për këtë kërkoj që të ndihmohem nga ana e qeverisë që të pajisim me këto sende. Këtu ndihmë të mirë na ka dhënë disa aktivistë, sidomos i farmacisti Fatmiri, erdhin Alijaj, që jepin i udhëzime zbatimin e rregullave të gjitha.